dhe keni erëzë mirë se vini në kanalin të, shpresoj që jeni krejt mirë. Këtë video kam vendos me bo diçka pak më ndryshe. Gjithë e kam pas që shme thonë si under për me bo diçka vetë, me vesh diçka që unë e kam bo. Kështu që me ndoj që shkoha e duhur tash me bo një që për rastin e ditëlindjes teme. Kam vendos me boe një për pantole të zeza edhe një si loj korseti voluminoz, ama zbesoj që mui mi realizu të dyat me një video se dhe ima sa një video e shumë e mërzeqme, shumë e gatëm tane edhe shumë e mërzeqme edhe shu që ma mirë është me ndo dy pjesë, kjo në kjetë part njëshe e në part dyshen i vojmi korsetin. E kështu pra, vazhdojmë me punën. Pika e parë që ka duhet na me bo është me kriju shablonin e pantalonat. Shabloni i pantalonave arrijet për mes matjeve dhe formulave. Këtë metodë unë e kam mësuar në fakultet. Praktikisht në fakultet e kena mësuar vetë shablonin, ama me që pantollët nuk kena arrit, kështu që kjo është hera ime e parë që po i vaj. Matjet duhet të jenë shumë të sakta, që me ardha të mbijnë trup. Si sa pe vreni, am unë arrit aty se me përfundu dalë ka dalë. Nëse i përfundua me vizatimin, tash po i pres. Dhe ja, të dy pjesë të pantollëve, pjesa e parme dhe pjesa e brapme. Nëse e krytëm me shablonat, tash e marmi materialin dhe shablonat i vendosmi si për materialin. I vendosmi fërfëre që mos me libri shablonit. Dhe lojmi anë shka 1 cm për të gjelë, nëse t'i vizatojmë, dhe lojmi me prej materialin. Edhe ja njerës unë i prejva materialin që duhet. E priva edhe kolonit, tash jam tu e hëkuros. Nduhet pak dësme i benglat edhe pantolonat para se me fillu me kejp. Edhe ja njës po filloj me i kejp pantolat. Fillimisht jam tu i bashku të dy pjesët e pjesës mbrapa. Masani i bashkoj edhe dy pjesët e pjesës para. Kur të arrim me i bashku dy pjesë, atëherë fillojmë edhe bashkojmë pjesën e parë me pjesën e mbrapme. Tash jam të nënvizu karsantijat, për shkak se prej shablonit nuk më ka ndalë karsantijat material, kam haru edhe kështu që për mas tash edhe një herë këto, edhe pjuvoj karsantijat. Nëse i vizatova, tash për filloj me i qip, ose me i qip, që shta mone. Dhe ja njerës këtu jam tu i bashku pjesë të para me pjesë të mbrapme.
Diçka që ka duni me dit është edhe kur ti vini te gel, duhet njëherë fillimisht me bo pjesën e përforcimit, do na para mbrapa që mos më ushky te geli. Edhe mas e përfundova me provën, ngushtova ta pjetë që duhet me ngushtu, edhe vazhdova me overlookun. Overlooku shërben për mos në ushky materiale. Tash njerës, pjesën poshtë, i kam këtu të herë edhe jam të ekip. Tash njerës jem të vendos patente. Pekipi kolonin tash edhe masani duhet me vendos në pantolona. Edhe ja, këtu jem të vendos në kolonin në pantolona. I tash duhet me vendos si susta këto pantolonave. Edhe ja njerës, kjo është përfundime. Unë arrita me i ke pantolonat e mija të para, pandimën e askull për ditë lindje. Pa tjetër, këto dojnë edhe me u hekuros, për shak që jo pjesa të kolani është thy edhe nuk duket mirë, edhe pjesa tjetër normalisht do të me u hekuros, dhe ja këtu pjesa mbrapa pa të kasantijat, nësi i karë. Edhe ja anër se si duke. I këtu është pjesa ku i kom këthy. E njerëz, mëse i përfundova pantolonat, tash në shqip më më përdyshen me kursetin. Tung tung! Tung! You know.